Shpresat e Shqipërisë mbasin misoren e luksit me Francën. Në Selman Stërmasi, 21 vjeçarët Alban Bushit ishin të pafuqishëm ndaj francezëve, të cilët qënuan dy herë në pjesën e parë dhe një gol në të dytën. Në testin përpara sfidës kualifikuese ndaj Estonisë, trajneri i kuqezimve të rinj Alban Bushi bëri disa eksperimente në formacion, ndërsa i dha mundësinë e deputimit Albi Dokës. Rastin më të mirë në këtë sfidë për Shqipërinë e 21 vjeçarëve e krijoi sulmuesi i Vllaznisë Rubin Hebaj, që i ardhur në fush nga stoli në minutën e 76 nuk gjeti dot goditjen fituese pas një aksioni të bukur të shpresave, pasi parabola e tij përfundoi jashtë për fare pak. Deri në fund, sfida e Selman Stërmasit nuk prodhoi më gola për Shqipërinë, që u poshtroi 3-0 nga Franca në këtë misore luksi.